Kjo pamje lagoj hapur mbrëm banorët e lagjes Kozle në Shkup. Një ujk në lagjen e tyre. Zvarr tërhiqte një zinxhir që lë të kuptohet se kishte ikur nga dikush që e mbante si kafshë shtëpiake. Pas denoncimit nga qytetarët e shqetësuar, intervenoi policia, shërbimi profesional i kopshtit zoologjik dhe përfaqësues të qytetit të Shkupit. Kafsha u kap dhe nga pamje duket se ishte e zbutur pasi nuk shfaq agresivitet. Ujku është transportuar në mënyrë të sigurt në kopshtin zoologjik, ndërsa Zoo Shkupet do ta strehojë dhe do t'i sigurojë kujdese dhe kushte të përshtatshme në të ardhmen. Periudhën e ardhshme ai do të jetë në karantinë në mbikëqyrje të vazhdueshme shëndetësore nga persona profesionist. Nga kopshti zoologjik rikujtojnë se mbajtja e kafshëve të egra si kafshë shtëpiake është e ndaluar dhe e rrezikshme, pasi siç shtojnë, kafshët e egra kanë nevoja, instinkte dhe sjellje natyrore, andaj nuk mund të mbahen në robëri dhe kushte të papërshtatshme. Nuk mund të besoj se ekzistojnë individ kaq të papërgjegjshëm që në këtë mënyrë i trajtojnë kafshët e egra, ndërsa njëkohësisht e rrezikojnë sigurinë e bashkëqytetarëve të tyre. Kjo nuk është vetëm papërgjegjësi, por rrezik serioz për gjithë rrethinën. Presen nga institucionet që të ndërmarrin të gjitha masat e nevojshme dhe ta zbardhin plotësisht rastin. Por ai ishte vërtet ujk apo qen? Në disa media online doli lajmi se kafsha e gjetur në Kozle është qen i çipuar, e jo ujk, dhe se pronari po e kërkon mbrapsht, por ky lajm u përgënjeshtrua nga Agjencia për Ushqim dhe Veterinari. Nga ana e veterinerëve zyrtar të Agjencisë për Ushqim dhe Veterinari, gjatë ditës do të kryhet mbikëqyrje jashtëzakonshme inspektuese në kopshtin zoologjik me qëllim të përcaktimit të llojit të kafshës së kapur dhe gjendjes së saj shëndetësore. Megjithatë, autoritetet apelojnë te qytetarët që nëse vërejnë mbajtje ilegale të kafshëve të egra, të njëjtën ta paraqesin te institucionet kompetente.